Mediat greke kanë zbuluar detajet e reja për vrasjen e 37-vjeçarit shqiptar në Greqi. Marius Spiro Diamandi nuk ishte një emër i panjohur për autoritetet greke, pasi ishte arrestuar më herët për vrasjen në zonën e Kipselit dhe trafikim kokaine. Shqiptari ende kishte detyrim paraqitje në Mykonos. Dyshohet se 37-vjeçari kishte bosh disa personave, vlera e së cilës për llogaritë diku te 200.000 euro. Gruaja e Mariusit, i cili në Greqi njihej si Marios, ishte shtatzën me binjak dhe rezulton pronare zyrtare e karburantit që menaxhoi nga i shoqi. Mediat bëjnë me dije se dy autorët e vrasjes, të cilët janë me origjinë shqiptare, janë parë pranë pikës së karburantit me një automjet dhe pasi janë afruar pranë shënjestrës kanë shkëmbyer disa fjalë me ta. Pastaj me gjak ftohtësi ata kanë shprehur armë duke qelluar në drejtim të biznesmenit dhe shokut të tij. Përpasoj njëri prej tyre ka ndëruar jetë në vend ndërsa miku i biznesmenit është dërguar në spital për të marrë ndihmën e parë mjekësore. Menjëherë pas ngjarjes, BMW-ja e autorëve është gjetur e djegur në Kifisos. Dyshimet e policisë janë se automjeti që u përdor prej tyre ishte i vjedhur. Policia ka ngritur pika të shumta kontrolli për kapjen e autorëve, ndërkohë që po punohet për zbardhjen e motiveve të kësaj ngjarje të rëndë.